Për vitin 2018, Bashkia e Shkodrës ka projektuar rritjen e tarifave që duhet të paguajnë qytetarët për pastrimin, gjelbrimin dhe ndriçimin, nga 4.800 lek në 5.250 lek. Por Këshilltari Fatlum Nurja, eksperti qeverisjes vendore, kundërshton këtë rritje, duke theksuar se është më e larta për një bashki në Shqipëri. Respektivisht, Bashkia e Shkodrës për këto tre taksa paguën çdo qytetar, çdo familje paguën 48.000 lek. Një kohë që Berate ka 30, Korça ka 32, Elbasani 18, Sananda 28, e më rrallë, Firi 24, e më rrallë. Edhe Bile Tirana vetë pakun 50. Në mënyrë më të detajuar, Bashkia e Shkodrës për vitin e arshëm parashikon. Me propozimin që bëhen për 2018, kërkohet që të rritet 4.500 lekë. E para, kështu në veçanti, të akon relativisht të rritet 9%, po thuj se 9% të ardhënat, pra taksa e për në përgjithësi taksa integruar, kurse taksa për pastrimin veçanërisht që është 30%, i dhe kanë të rritë rreth 15%. Të rrishë një taksë 15%, si thurë do një logaritje, kur janë shteru gjitha mundësi tjera. Në kuadrin në Shkodër, rreth 40% e familjeve paguajnë taksë. Dhe unë duke se duhet e ndërshma që të paguajnë ato që nuk paguajnë dhe të ashti. Nurja kujton sulmuesi si agjenta timori bashkisë ka të regjistruar 27.000 familje, nga 50.000 që janë gjithsejt, 30.000 janë në qytet dhe 20.000 familje janë në fshat, ndërsa taksat i paguajnë vetëm 40% e tyre. Tu nuk ka bërë problemi që këto që paguajnë të paguajnë më tepër. A ishim kritik në kastikeshit, kur i theoshim që nuk bën të rritë çmimin, sepse kështu i të mbrojt ato që nuk paguajnë dhe po godet ato që paguajnë. Njëta gjë është këtu. Kështu që unë mendoj që bashkia ka nevojë për të ardhmen, po ka rezerva në vende tjera, jo duke rritur nivelin aty që paguajnë. Sipas këshilltarit Nurja, bashkia në këto kushte duhet të zgjeroj bazën e pagesës së taksave, duke paguar të gjitha familjet dhe jo vetëm ata që kanë kontrata me ujësiasin. Pasi kështu, sigurohen më tepër të ardhurat dhe në të njëjtën kohë nuk ka arsye për të rritur ato.